COVID-19 ka mbajtur peng zgjedhjen e organeve të reja drejtuese të PS-s që prej fillim marsit. Do të shikojmë se si do tjetë e curia. Gjithsesi vazhdojmë akoma të qëndrojmë i desin, ndoshta fundi i korrikut, të mund të na i mundësoj mbledhjen e asamblesë. Sekretari organizativ i koordinimit elektoral në Selin Rozer Benpëllumbi tregon në një intervistë për Radio CNN se në këto struktura pritet të ketë edhe prurje të reja. Procesi është dëvotus, pra do dëvotohet. Dalje e figurave ose jo varet nga antarët e asamblesë kombëtare nëse besojnë në figurat aktuale, apo do të vendosin që të nxjerrin dhe të votojnë figurat e reja. Gjithsesi, Partia Socialiste në çdo lloj zgjedhje që është bërë gjithmonë ka pasur prurje. Nga 2019-a socialistët u dogjën me disa kryetar bashkisht që ngelën në rrjetën e dekriminalizimit. Arben Pëllumbi ngre duart përballë pafuqisë së një force politike për të kontrolluar të shkuarën e çdo kandidati. Larçi sa dhe është arrestuar zoti Kajmaku. Dëshironi gjithmonë që të ngacmoni në këtë pikë, po unë e kam thënë edhe të tërë ne e kemi thënë që partitë kanë të pamundur që të mund të kontrollojnë në detaje të gjithë kandidatët e tyre. Unë nuk besoj se ka një forcë politike në vend aq më tepër një parti e madhe si e jona që me dije të mund të nxjerrë një kandidat dhe t'i fshehë atë të shkuarën sepse mendon që ky mund të jetë. Para zgjedhjeve të 2017-s, Rama shfrytëzoi justifikimin e njerëzve që duheshin në fushat për të larguar 4 ministra nga qeveria, mes të cilëve Sajmir Tahirin dhe Ilir Beqen. Ndryshimet e qeverisë nuk reflektojnë asgjë tjetër. Përveç se domosdoshmërinë që udhëheqësit tan politik të fushatës të 9 qershorit të fokuzohen me energji të reja dhe prani të vazhdueshme pranë njerëzve. A do të përsëritet të njëjta taktik edhe këtë herë? Unë besoj që pavarësisht faktit që një formulë është e suksesshme, zbatimi i saj dy herë njësoj nuk mund të jetë i suksesshëm. Duhet të gjejmë një diçka tjetër, e cila nuk i ngjan të shkuarës, por i përshtatet të sotmes dhe të ardhmes. Pra, duket se kryeministra do të gëzojë mandatin deri në fund të 2021. Mund ta gëzojnë edhe përtej kësaj, por kjo kur flasim për ministrat, kjo është ekskluzivitet i kryeministrit.